të vegjlit në Danimark janë rikthyer në ambientet e shkollës, as pak të ngjashme me ato përpara pandemisë. Klasat janë improvisuar në ambientet të gjelbra dhe në hapësire që lejojnë respektimin e distancës. Zyrtarët e arsimit kanë siguruar se masat e higjienës respektohen maksimalisht. Danimarka ishte ndër vendet e para europiane që mbylli kufijt dhe pezulloi aktivitetet. Shkollat e mesme pritet të hapen më 10 maj. Ndërkohë, Suedia, Austria dhe Çekia ofrojnë të njëjtën panoramë, ndërsa edhe Italia e Spanja, dy vendet më të goditura në kontinent, gjithashtu kanë filluar gradualisht lehtësimin e masave. Të dyja vendet vijojnë të raportojnë shifra në rënje të vdekjeve dhe infeksioneve të reja nga koronavirusi. Ndryshe nga këto shtete, Franca, e cila raportoi 762 viktima brenda 24 orëve, ndërsa numri total arriti rreth 16.000, vendosi zgjatjen e izolimit deri më 11 maj. Edhe Britania e Madhe por shqyrton mundësinë e shtyrjes së kufizimeve të paktën deri në 7 maj, ndërsa vendi regjistroi 813 të vdekur brenda një dite dhe 93.000 të infektuar. Edhe Gjermania do të jetë e izoluar deri më 7 maj, ndërsa numri i infeksioneve në këtë vend vijon të rritet me ritme të shpejta. Në të gjithë botën tashmë numërohen më shumë se 2 milion pacientë me koronavirus, rreth 130.000 kanë vdekur dhe 500.000 të tjerë fatmirësisht janë shëruar.